është po e njëjta logjikë si administrata e taksave. Ju jemi është pse kujtohet kryeministri apo qeveria apo majoranca në vitin e 10 të qeverisjes? Një vit para zgjedhjeve, më pak se një vit para zgjedhjeve. Që pas ka nevojë për një shtet ndërtim kaq të thellë. Pse nuk u kujtua para 4 vitesh, nuk u kujtua para 2 vitesh, nuk u kujtua më pas gjithë mundsinë gjatë gjithë kohës. Mandatin e parë bashkëqeverisëm dhe shkuam në një mandat të dytë këtam e po kishim koalicionin, do ta çojmë tepsin për skrap tani, ne jemi vetëm ne tashmë do të qeverisim mirë. Pasur pushtetin të sigurt. Do të qeverisim tani mendojnë mbase që ju duhet një kartë fort. Në një mandat të tretë narrative re për një mandat të tretë siguruar një mandat tjetër. Sot drejtsinë e re, tani drejtsinë e re ta zbulohet se re që kemi të korruptuar. Nuk erdhi ashtu siç e kishim parashikuar. Na erdhi pak më e pavarur. Kështu që ka shumë pikpyetje si proces, vetëm se un vazhdoj ende të themat i thash në fillim që shpresoj që përtej fitores apo tentativës përfitore të zgjedhjeve të ardhshme, ky proces të vazhdoj të jap rezultat konkret për te zgjedhjeve. Deri tani nuk duket që është serioze arsimi, shëndetësia. Ja pra, është gjithë administrata pra, është janë ligje. Është gjithë administrata. Jo, arsimi nuk është administrata. Arsimi nuk është administrata. Edhe ligji për tabaku, ligji për koncesionet. Po, nuk është ligji, ja ta shpjegojmë një sekondë, se ke problem vullneti prap koncesionet dhe shëndetësisë. Zotëri Dashu, ke dikon ke i koncesionet vazhdojnë akoma, ti paguan buxhetin shtetit akoma. Dhe për treguar që nuk ka vullnet të shndrueshëm antikorrupsion, zonja Tabaku ka propozuar pak muaj më përpara një projekt ligj për ndryshimet në ligjet për koncesionet, që i erdhi si rezultati i hetimit parlamentar për inceneratorët, dhe majoranca i tha, ti ke shumë të drejtë, ky ligji është problematik, shqetësimi i yt është i mirë dhe propozimi i yt është shumë i mirë, por ne nuk të miratojmë ty se qeveria do të sjellë një variant edhe më të mirë të ligjit. Dhe sot që po flasim, kjo qeveria është shqetësuar për antikorrupsionin, që i tha po ti ke një variant të mirë të ligjit, ja rrëzoj ligjin. Mbase kishte parasysh këtë variant. Ja rrëzoj ligjin. Mbase kishte parasysh këtë. Duhet të kemi bulën e PS, duhet të kemi duhet të vendosim bulën e PS, do të ishte vetë mirë. Që pushteti në Shqipëri ka arrogancë, do të kemi bulën e PS. Këtë të paktën e kemi marrë si të keqen më të vogël. Këtë normë arrogancë do ja falim majorancës, që thotë çdo gjë që kanë marrë. Po e konsiderojmë si të keqen. Denis,